Gjuha Angleze të jetë gjuhë zyrtare. Kjo është iniciativa e marrë nga Shoqata jo qeveritare Zgjate Dorën, drejtuar kryetarit të Parlamentit të Maqedonisë Trajko Veljanovski. Sipas kryetarit të Shoqatës jo qeveritare Zgjate Dorën në gjatë bexheti, iniciativa për të shpallur gjuhën angleze gjuhë të tretë zyrtare në Republikën e Maqedonisë në një të ardhme do të sjellë shumë përfitime. Duke patur parasysh se Maqedonia tani më është shteti cili ka Ministrinë e Informatikës dhe pretendon për të rritur zhvillimin ekonomik me thithjen e investimeve të huaja. Në këtë konkludim erdhëm duke bërë analizat afatgjate për një të ardhme të mirë për qytetarët, të cilët qytetarë do të ardhmë synojnë të integrohen në investimet e huaja, edhe zhvillimin e informatikës, pasi jemi shpasi shtet i zhvillimit të informatikës në këtu, dhe ka nevojë që qytetarët të përgatiten për këto dukuri të ardhme që do të vinë. Pasi po çse nuk përgatiten qytetarët, ajo ardhme do të jetë e kot, nuk do të jetë e realizueshme. Sipas bexhetit, kjo iniciativë përpos që është dërguar deri tek kryetari i Parlamentit, po ashtu është dërguar edhe deri tek ambasadat e huaja në Maqedoni, të cilat janë më relevante. Përveç zotri Trajko Veljanovskit, ne informuam edhe instancat tjera ndërkombëtare që janë prezente në Republikën e Maqedonisë. Dhe besojm që do të ketë një përkraje si nga instanca, si nga parlamenti, po edhe nga qytetarët e Maqedonisë.